Okej. Jemi tek makinës së vërtetës me Artan Hoxhën dhe me Zelin, zëmra ime e ti, o zëmra ime e ti. Hajtë se do t'ju them Artanin të qëjë në Kolumbi, o e Zel, o zëmra ime e ti. Dhe marrës me vete? Erës tjetë ma se ngecë ande e lëmpeng. Kur thej që është në datë Eskobarit e mora me shaka, po që ka fikë si Gusavë, kushëriri Eskobarit. Kushua, qasua, kushua po, për nga anaj nënës? Po, dhe mustej, vetë ka pjeni në nëngon. E kam seriosisht, të keqen, ore, të keqen, të keqen, të gjitha do ndreqen, ty të marit të keqen. Apo tri mira, jo në kokë. Vla, po, kur e keni marë masë, keni menduar për ne nga Skapari? Se qa keni ju nga Skapari, vla, qa keni ju? E kemi ja standartit kokën, vla, do të më logarisë është... Ja, e ke pasaj kishë presidentit. Sa, më? Me e kemi patent në vetat. E keni kokën e madhe? Si pune dolarit Amerikanë, të keshë qenë lajë. Ka, dolari me kokë të madhe dhe dolari me kokë të vogë. Ne jemi dolari me kokë të madhe, vla. Dolar me kokë të madhe. Po mirë, shumë mirë. Okej, me sa po e kupton, këtu jemi prokurori. Edhe e Zelit nuk i shqipton asgjë. E Zelit nuk i shqip, vetëm merë të gjitha impulset që makineria është shpikur vetë nga e Zelit, jo, ta dish. Okej, sa e rjetë thirë në prokurori? Vaj nuk e mbaj mënd. Por me parafërsi mund të them dikut e 30 herë. 30 herë? Po. Si 30 herë, mërë? Po, sepse një 3 herë më kanë shoqëruar. Një 16 i kam pasur procedime, pra që kam qenë personën hetim. Po si e ke mbyllur? E ke mbyllur me lek, si e ke mbyllur? Jo, disa procese ka shkuar në gjykatë. Aha. Jo, mirë do ishte ta mbyllur me lek, po s'kisha lek. S'kisha lek? Pra andaj shkonte në gjykatë qështja. Nuk e mortja, nuk e lek? Nuk e? Si ishin kryuar akoma këto... Këto lidhjet e forta, ha? Aleancat fluide që jam bërkohet e fundit. Okej! Sa herë ke takuar njerëz në kërkim për shkak të punës? Sa herë kam takuar njerëz kërkim? Për shkak të punës. Për shkak të punës, klas. Jo për qef, se për drekadar ka... E dime. Vetëm nësot kam takuar një dy. He? Vetëm nësot kam takuar një dy. Mirë, mirë. Ka takuar dy. Googlo njerë, googlo, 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 googlo. Êshtë e vërtet, pashika? Do emri nuk taj apë, se... Jo, jo, jo. Jo me emra, se me emra i meren duar pasak. Okej, ka takuar dy. Shumë në regullë! Okej! Se po e arrestuam dojtë gjithë ju të tjerë, va më mpjë lërë i këtë mos i kapë. Êshtë normali kështë po ndodha, po duket vetë mua e që diqme. Okej, Falcone ka thënë që disa kriminel janë karizmatik. Për ty, në Shqipëri, kush janë karizmatik? Shiko, ne kriminellet, ose pëndisem nga pjesa ime, nuk i studiojmë sa karizmatik janë. Unë përpiqem të i studioj për të treguar brezit të ri, se si nuk duhet bëhet. Pasaj karizma, mes tyre, është përshkak të rrethanave, përshkak të fëmijërisë tyre, a ka patur karizmatik? Po, ka patur. Kush ka qenë? A ka? Kush? Sigurisht i ka. A do ketë? Më shumë mirë më më atoj, kush? Ti doj një me karizm shumë të madhe, Fatmir Hakri. Êshtë njëri që kur kalon të qafën e malit, ndronë të zyrën dhe kërëministrën dhe kërëtari opozitës. Okej, kush janë grupet kriminale më mikë pritëse? Pse që është, kam bajtë mirë, e? Shani, të them ata të kolonjës, do më mërzitën dhe ata të përmetit. Po them në traditën e grupeve shqiptare është mikë pritje. Janë gjithë mikë pritje, të më thënë, okej. Ndjekin traditat e të parëve, nuk e... Po, ha? Të pak nuk e arrojnë këtë... E kanë akoma këtë vesë. Okej. E sakë, e vërtet. Për shkak të punës, për shkak të rethanave që mund të këtë kryuar puna, a e detyruar në njerë të pisë lënd narkotike? S'kam pirë kur as duhan. Ha? As duhan nuk kam pirë kur. As duhan? Jam absolut me... Prit? Maksimumi që mund të kemë bërë për shkak të punës, mund të kemë pirë një kilo... Dale, dale, se thot Jokju, dale, prit. Maksimumi mund të kemë pirë një kilo raki, po... Një kilo raki? Po tani, po të rije në Lazarat, në kohë në Lazaratit, shumë raki në narkotik kjo, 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 okej, kuptoj, shumë mirë. Okej, të të bëj një, të të bëj një pyetje që kjo, besoj, duat ma japëshin përgjigjet, ma japëshin përgjigjet sakë. Artan Hoxha, a je romantik? A jam romantik. O?
Jam romantik. Je romantik? Jam. Nuk po tallem. Po ç'o? Ë? Merresh me krimin çdo ditën dhe je romantik? Okej, okay, je romantik. Ë? Sepse të qenit romantik, të bën që ta shofësh diçka të zezë, të shikosh dritën në fund të tunelit dhe ta marrësh nga ana pozitive. Po? Po ti vetë, a je i lidhur? Na i thuaj këtu. A je i lidhur? Me këtë lidhe. Se problemi është, po u lidhe me ata. Ata të marri me vete, vla. Të marri me vete, po u lidhe. Qështë, s'ke, nuk e fajnë. Bën mirë të respektosh distancën, të rish në brek lumit dhe të qikosh lumin ku rrjef. Oke, okay, oke, shumë mirë. Më pëlqen teknika jote, ke vite mbi supe dhe bravo të qoftë. Artan, a ju je plek, a i paguan burimet nga merë informacionin? Nuk e kam bërë kur. Jo? Jo. Edhe, e para se nuk kam patur mundësi ta bëjë, edhe po doja ta bëjë, dhe e dyta nuk e kam patur në, se thëna, etikën ti me të punës. Unë mendoj që informacioni të ta marrësh në rrugë tjera. Pagesa, nuk do të thotë që do mos dëshmërisht që ti të marrësh informacion të vërtet. Se të gënjejnë dhe me lekë, me lekë të gënjejnë dhe më shumë, se do të marrin lekët. Si punë e votës, ë? Mos i mëso keq. Okej, okay, okej, okay, shumë mirë, e zelë, shikoja, ka të drejtë. Okej. Okay. Artan, a të kanë ofruar në një lek dhe a ke marrë në një lek nga bandat për të kyçur gojën? Bu, bu, sa, kam, sa më kanë ofruar? Qa më petë si prio, plak? Bu, bu. Po? Po ti kisha marrë, ose do kisha e televizion privat, ose do kisha e një nga këto rezidencat rotu Tiranës, do isha pranari rezidencës. Po pse, lë, pse s'me në një lekëllë? Po, sa do rojmë, ojë? Ja, në ratën, sa do rojmë, ta them si fare, sa do rojmë? Pse, më lejmë? E diku shë probleme? Ha? Se do të dish dhe ta marrësh, vëlla, unë jam si punë sa i meri mangës, unë di vetëm të lidh, vëlla, nuk di të zgjedh, dhe punë e kësaj. Unë di vetëm të i gjej, vëlla, nuk di të bëj pazar me. Jo, nuk di? Oke. Shive pak. Oke, bravo, oke, e vërtet. Oke, Artan. Kush është kriminali më i rrezikshëm në Shqipëri? Do të jetë, do të kisha thënë me që ishim të e pjesa e parave. Po të mbledh, sa para kam hedhë në për vakit apo varrimet e personajëve që më është dashur t'i për cilë, besoj që do t'kisha një apartament mirë. A i shumë lek e hedhë në për varrimet? A i shumë lek më është dashur të hedhë, a i shumë kafe të zezë, kam pyrë. Ta da i më pi vetëm kafe të zezë, vla, nuk pi ekspres. Po, se vërtet, pi vetëm kafe të turke, Artani pi vetëm kafe të turke. Vla, na pa takse, nuk vazhdojmë do të emisioni shumë. Me këto lajme i shpona jetë. Okej. Okay. Do më thuash, kush është kriminali më i rrezikshëm në Shqipëri? Kriminali më i rrezikshëm në Shqipëri është ai që nuk i përmendet emri. Është ai apo jo? Sigur e zënë? Po, okej, okay, ai është e vërtet. Prandaj është i rrezikshëm. Okej, okay, po politikani më i rrezikshëm në Shqipëri, cili është? Politikani më i rrezikshëm në Shqipëri, ma thuaj sakt. Është gjithmonë ai që ka frenat e pushtetit. Kush është? Aktualisht Edi Rama. Aktualisht është Edi Rama. Por do u mirë, mos do ta bëj dhe njerëz si pyet. A e ke fikse? Ëh, por në vimësi ka qen Sali Berisha, Ilir Meta. Ato s'nanë më pak se të rroj shpejt, Edi Rama ka gjatë. Okay. Është dora, është dora vet. Politikani më i rrezikshëm. Okej, okay, një pyetje brenda rrethit tuaj. A mendon se Fevzo do të bëj një nuk e di, një kartel ose një krye kriminal nëse nuk do të merrej me emisionin? Fevzo më tepër ngjan me organizatat mafioze të Shtetit Bashkuar të Amerikës, pra më tepër duket si familjet italiane të New Yorkut ose të Chicagos. Okej. Okay. Madje më tepër do të gjej personazh që ngjan shumë me Irlaskin. Është një nga themeluesit e asaj quhet mafia intelektuale. Kështu që do t'i shkonte, do i vinte për shtat. Njëri okay. Që të vishej, që rrinte me artistët, që shijonte jetën e luksit. A ke takuar ndonjëherë vrasës me pagesë? Hë? Po? Jo më larg se di. Si jo më larg se di e takon me mua atje, vëlla. Dalin, një sekondë. Si isha veshët dhe? Ha? Qa veshët? E disi ishte veshët, sigur kishtë darë për gjuhetime. Ka pelle, erdi me autobus,
Thashë, kusht po vjen si Arsen Lupin? Isha veshë me kamoflash. Po, ishe kamofluar. Po, dhe kapele në zonë dhe Kolombia. Po, e ishte pas. Shenja e hyrjes në vëndin ku do të bëj takim. Sepse po interesojmë për një, për disa ngjarje që kanë ndodhur kohët e fundit, janë ngjarje pa autor që nuk kanë zbuluar. Dhe thjesht më duaj i personazhi, nëse është i përfshirë dhe deri ku ishte i përfshirë. Ishte i përfshirë apo? Do ta shohim është dimri i gjatë të vit. Kemi dimër të gjatë përpara. Ky ishte Artan Hoxha. Ky ishte Artan Hoxha në Më lër të flas. Hey, si jeni? Për të ndjekur më shumë video nga Më lër të flas, klikoni tek ky linku këtu. Besoj se duhet jetë diku këtu. Ju e shihni, besoj. Dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin e Top Channel, okay? Love you.